Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Valbon. Në lëndën Shkathtësi për jetë, sot do të mësojmë një sinë mësimore, unë kujdesem për veten time. Rezultatet e të nxënit të lëndës përshkruan disa rregulla të higjienës dhe i zbaton në jetën e përditshme, si dhe identifikon mjetet dhe mënyrat e higjienës personale, si dhe shkaktarët e mundshëm të keqësimit të shëndetit. Lloji njësisë mësimore është zhvillim. Kjo është hall besa, dhe këta janë nipërit dhe mbesat e saj, roni, bora, gresa, artani dhe blerina. Ata po bisedonin për higjienën personale, dhe hall besa, si hall e mirë që është, po ju jep atyre disa këshilla se si të kujdesen për higjienën personale dhe të ruajnë shëndetin. Halla tha, lani dhëmbët. Lani ata me kujdes duke përdorur brushën dhe pastën. Lani dhëmbët poshtë dhe lartë, majtas dhe djathtas. Roni tha, unë i pastroj dhëmbët gjdo mëngjes. Dërsa gresa tha se i pastron dhëmbët tre herë në ditë. Ajo kujdeset që sidomos pas ushqimit t'i pastroj dhëmbët. Lani duart shpesh fëmi, tha hallë besa. Duke lar shpesh duart, ju nuk do i lejoni bakterjet të deportojnë në trupin tuaj. Lani duart pasi të vinin nga shkolla ose nga parku i lodrave. Lani duart para dhe pas ushqimit. Pastroni ato me sapon dhe ujë të vakët. Ajo u tregoj fëmijeve se si lahen duart. Njëra dorë të pastroj tjetrën. Pastaj keni kujdes të pastroni pjesën mes gishtrinjeve. Thani në fund duart me një pecet të pastër. Për pas duarve, disa herë në javë, duhet të pastroni flokët dhe trupin. Halla tha se pasi të laheni, krihni flokët me kujdes. Shumë e rëndësi për higjienën tuaj është prerja e thonjëve. Thonjët, fëmi, mbajnë shumë mikroorganizma të dëmshëm për shëndetin dhe ne mund t'i bartim ata nëse nuk i prejmë, për shembul gjatë të ushqyërit. Për të ruajtur shikimin tuaj, lexani në dritën e duhur. Mos lexani në errësirë, por as në dritë shumë të fortë. Kjo këshill, tha hallbesa, vlen edhe për qëndrimin tuaj të gjatë në pajisje elektronike. Halla tha, që të rriteni dhe të bëheni të fortë, duhet me do e mas të ushqeheni shëndetshëm, të ham sa më shumë fruta dhe perime, dhe sa më pak çokolada dhe ëmbëlsira. Për pas ushqimit, po aq me rëndësi të njëjtë, është uji i pastër. Pini shpesh ujë dhe sigurohuni që uji që keni pirë është ujë i pastër pa bakterie. Gjumi. Pas një dite të lodhshme, me shumë aktivitete, asgjë nuk shijon më shumë se një gjumë i mirë. Kujdesuni të flini në një dhomë të qetë, në errësirë, me temperaturë optimale. Kur të zgjohemi nga gjumi, trupin do të aktivizojmë me ushtrime fizike. Halla bes ju tha nipërve dhe mbesave se ajo çdo mëngjes bën ushtrime nga 30 minuta. Zakonisht, pas diteve, pas shkollës, dilni dhe shëtisni me biçikletë. Ky aktivitet do ju relaksoj trupin dhe mendjen tuaj. Kur bëni detyrat, apo lexoni ndonjë libër, mbajeni trupin drejt fëmijë. Kujdesuni që qëndrimin tuaj
ta bëni sikur në figurën në krahun e djathtë që po e shohim në tabelë. Tani fëmijë të dashur, e dëgjuam bisedën mes Hallës Bes dhe të dashurve të saj. Le të kujtojmë bashkë se çfarë mësoi Halla ata. Këshillat kryesore që Halla u dha atyre ishin. Ju kujtohen? Të ushqeheni shëndetshëm. Të mbani trupin pastër. Dhe të kryeni veprimtari fizike. Mbajeni mend dhe zbatojeni këto këshilla të arta. Unë bes me shpresën që ju kujdesin e shumë mirë për higjienën tuaj personale dhe ruani shëndetin tuaj. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim!